Në një shkrim që mban titullin Ahmetaj lobim 150.000 dollar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të mbrojtur nga akuzat në Shqipëri, varianti online i Zërit Amerikës tregon se ish zëvendës kryeministri do të shpenzojë 150.000 dollar për të informuar politik bërësit amerikan mbi akuzat e rreme sipas tij të ngritura në Shqipëri. Zoti Ahmetaj dhe partnerja e tij sipas Zërit Amerikës kanë nënshkruar në 15 janar të këtij viti një kontratë me firmën e lobimit Prism Group, e cila në zbatim të ligjeve amerikane kur bëhet fjalë për subjekte të huaja, ka depozituar në Departamentin e Drejtësisë dokumentet lidhur me këtë kontratë. Kontrata parashikon pagesën e 50.000 dollarëve në momentin e nënshkrimit, ndërsa pjesa tjetër prej 100.000 dollarësh do të realizohet me 4 këste. Prism Group ndërkohë ka pajtuar si nën kontraktore një zonjë me të kaluar në institucionet ndërkombëtare dhe në strukturat qeveritare amerikane. Zëri Amerikës shkruan se dokumentet e paraqitura nga firma lobuese zbuluan po ashtu vendodhin e Zotit Ahmetaj, ndaj të cilit ka një urdhër arresti ndërkombëtar. Ai rezulton sipas Zërit Amerikës të jetë me banim në Lugano të Zvicrës, një qytet në kufi me Italinë. Prokuroria e posaçme nisi hetimet ndaj ish zëvendës kryeministrit për disa vepra penale që nga shpërdorimi i detyrës, mosdeklarimi i pasurisë, korrupsioni apo dhe pastrimi i parave.